Jemi rikthyer sërish në studio në këtë hapësirë informative, ndërsa në këto momente do të ndalemi sërish tek sulmi ndaj sistemit Teams. Po si paraqitet situata në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, un kam në komunikim të drejtë për drejtë gazetaren ton Arminda Arifaj. Arminda, përshëndetje. Si paraqitet situata në aeroportin e Rinasit? Në aeroportin e Rinasit, në para disa orësh kishte situatë trafiku dhe të rënduar, pra rradhë të shtuara për shkak të sulmit kibernetik që ndodhi mbrëmjen e djeshme ndaj sistemit Teams. Situata është e normalizuar, për momentin nuk ka gjendje dhe trafik për shkak të kalimit që po bëhet manual të personave. Atëherë, sulmi kibernetik nga burimet paraprake bën me dije që është realizuar nga po e njëjta dorë që realizoi sulmin e Elbenias. Po, Arminda, të lutem, mendimin edhe të operatorit, do doja të kërkoja edhe një pamje të situatës jashtë aeroportit të Rinasit ku ti je duke raportuar. A ka njerëz që presin për të udhëtuar? Atëherë ka njerëz që presin. Të lutem na ndihmoj edhe me pamjet nëpërmjet operatorit, që të kemi mundësi të shohim. Operatori jonë na ndihmon me pamjet të pritjes dhe të trafikut të rënduar. Do të kërkoj Arminda t'i afrohesh qytetarëve të cilët janë duke pritur, prej sa orësh ndodhen aty, a ka ndikuar edhe ky sulm në sistem? Përshëndetje. Po. Si jeni? Mirë. Prej sa kohësh prisni për fluturimin? Ashtë, jemi në orar, është sot, po është në orar. Jeni të informuar për sulmin dhe vonesa që po ndodhin? Jo. Me sa duket, kemi një normalizim të situatës dhe personat nuk është se kanë vones, le të pyesim një person tjetër. Po, të pak të në kjo zonjë, duket se është në kohë të regu? Po, ka arritur në orar, si jeni? Keni shumë që prisni për fluturimin? Jo, të shti kemi ardhë dhe kemi, po. Jeni ndjeni? Jo, nuk. Me sa duket, Eksiola, persona që kontaktuam tani janë persona që sapo kanë arritur në orarin e tyre dhe akoma nuk është se janë përballur me trafikun që mund të ndodhet për momentin gjatë çekimit ose kalimit. Po brenda ambienteve të aeroportit, a ka një shtim të qytetarëve të cilët janë duke pritur nga ajo që ti mund të shohësh? Ka, por mund të themi që është situatë normale pritje. Nëse është e mundur, mund të shohim, operatori jonë ndihmon me pamjet. Është situata normale, nuk është se ka... Dhe më thënë, është jeshtë rikëtyrë normalizimit. Ndërkohë në aeroportin e Rinasit, aplikohet edhe me regjistrin manual të kalimit, por kjo kryon edhe më shumë vonesa për qytetarët. Janë këto pamjet e drejtë për drejta nga aeroporti Rinasit, të qytetarve që kanë zgjedhur për të udhëtuar në destinacione të ndryshme gjatë ditës së sotme. Nuk e di nëse Arminda e ke të mundur t'i afrohesh ndonjë tjetër qytetari i cili ka zgjedhur sot të udhëtoj nëpërmjet aeroportit të Rinasit për ta pyetur nëse ka patur vonesa për shkak të këtij sulmi. Atë le të tentojmë të hyjmë brenda që të kemi diçka më të qartë për situatën që po ndodh brenda. Po Arminda, shohim në këto pamje të drejtë për drejta. Po. Qytetarët e shumë, po të jap pak kohë për të gjetur edhe për të pyetur ndonjë prej qytetarëve të cilët janë në aeroportin e Rinasit. Po. Mund t'i afrohesh qytetarëve që ndodhen aty, po? Përshëndetje. Urdhëroni. Si jeni? Keni shumë? Mirë, faleminderit. Sa kemi ardhur? Sa keni ardhur? Ku po. Keni fluturimin? Për Pisa, në orën 5:10. Okej. Okay. Jeni ndjeni për sulmin kibernetik dhe për vonesa? Më kanë marrë në telefon, më kanë thënë që ka cik vonesa dhe kemi ardhur shpejt. Keni ardhur shpejt. Kush e ka marrë në telefon zotrin? Ky është raportimi një qytetari që nëse ke të mundur, po. Duke qenë se tenton një tjetër qytetar që arrin në kohë. Po. Le të shikojmë. Atëherë këto janë pamjet që duken të qytetarëve që po. Afrohen dhe për të çekuar për kalimin. Po. Arminda, nuk e di nëse ka fluturime të cilat janë të anulluara. Jo, tani sa erdhi. Edhe një herë Eksiola, të lutem. Nga ajo që ke mundur të mësosh, mund të pyesësh edhe qytetarët që ndodhen aty, a ka anullime të fluturimeve për shkak të kësaj situate? Po, do pyesim dhe do jemi në kontakt. Po, Arminda?
Atëherë kaloj më tutje që të shikojmë ti më më afër personave, stafit ose njerëzve. Ndërkohë vetë qytetarëve mund të pyesësh edhe ndonjë prej punonjësve stafit. Okay. Të rinasit për të marrë edhe më shumë informacione mbi situatën. Po të lë pak minuta kohë, do të rikthehemi sërish. Në rregull. Mbetemi në kontakt për detajet tjera. Po, Arminda, ndërkohë kujtojmë që mbrëmjen e dieshme e gjithë sistemi Teams ka rënë prej sulmit nga iranianët, është bërë me dije edhe përmes qeverisë, ka qenë kryeministri Rama i cili në një postim në Twitter ka bërë me dije se të njëjtët agresor të cilët sulmuan edhe portalet qeveritare në 15 korrik kanë tentuar edhe mbrëmjen e dieshme rreth orës 20 duke paralizuar kështu punën në të gjitha pikat kufitare të Shqipërisë, ato toksore, porte detare, por edhe në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit. Video që shohim është publikuar nga Homeland Justice edhe shihet ora rreth orës 20 e pak minuta në ambientet e policisë kufitare në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, ku një prej punonjësve qëndron për pak minuta, shikon që nuk punon edhe sistemi Teams për të bërë të mundur edhe kalimin e qytetarëve, të cilët në këto pamje shohim po presin në radhë madje edhe me fëmijë dhe më pas largohet. Nga komunikimet e të gjithë korespondentëve tanë në pikat kufitare në vend, kemi mësuar se aktualisht policia kufitare është duke aplikuar edhe kalimin me regjistra në mënyrë manuale, por kjo kërkon edhe më shumë kohë. Duke theksuar se aeroporti ndërkombëtar i Rinasit ka edhe një fluks më të shtuar të qytetarëve të cilët zgjedhin që të udhtojnë dhe të fluturojnë përmes këtij aeroporti, pritja e qytetarëve është më e gjatë. Ne kemi grupin tonë të xhirimit atje ku pam edhe një numër të lartë qytetarësh të cilët ishin të pranishëm në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit, ndërsa në këto pamje po shohim edhe atë që shfaqej ditën e djeshme në sistemin Teams me këtë mbishkrim: Shqipëria ende po paguam për akte terroriste të kultit Mek në Durrës dhe kjo lojë do të vazhdojë. Duket se iranianët paralajmërojnë sulme të tjera. Ky është i dyti pas atij të mesit të korrikut ku u sulmuan edhe portalet qeveritare, tashmë janë sulmuar edhe është sulmuar dhe sistemi Teams duke bërë të mundur edhe bllokimin e hyrje-daljeve, sistemit një nga sistemeve më të forta, siç edhe më herët e kemi diskutuar me gazetarët tanë, por edhe me ekspertët e sigurisë. Mirë, situatës në Rinas, do t'i rikthehemi herë pasere për të parë edhe më nga afër të gjitha shqetësimet dhe vonesat e qytetarëve që ka shkaktuar ky sulm.